Miqtë e mi, ju përshëndes përsëri, tashmë gjendemi në kuzhinën tonë në Rrezë Dielli dhe në fakt nuk duaj që ta zgjas më tepër, dua më njëherë të prezantoj mikun I cili na ka ardhur sot këtu dhe është në mes të zonjës Tefta dhe mes tim. Përshëndetje, faleminderit që jeni këtu. Hello. Hello, how are you? It's a pleasure to have you here. Thank you very much. Zonja Tefta, mirëmëngjes, mirë se ju gjej. Ne jemi përshëndetur. Ne jemi përshëndetur, në fakt puna ka nisur që herët, unë dua më njëherë të prezantoj zotrin, I cili është një nga personalitetet e gatimeve të kuzhinës izraelite, këtë dua ta theksoj. Është në titullin e Master Chefit, pra Chef Master, të nivelit më të lartë që një gatimi dhe shija, le të themi, zoti Kovi Mizrahi. Në fakt, të kisha dëshirë të thosha një detaj shumë të rëndësishëm për sa I përket një përcaktimi që BBC-ja, një emër shumë I njohur në median botërore, ka përcaktuar një ndër 7 kuzhinierët më të mirë në botë. Ishte e shkruar edhe në shtëpinë e Soto, sigurisht ne do ta ndihmoj edhe për kthyesja këtu gjatë kohës që komunikojmë, që gatuajmë dhe që përgatisim gjithçka. Atëherë, zonja Tefta, kuzhina izraelite vjen për herë të parë në Rrezë Dielli apo jo? Po. Për herë të parë vjen, ç'është e vërteta? Ndonë ne kemi kërkuar, na ka interesuar sepse është një kuzhinë shumë e veçantë, edhe shumë interesante, dhe unë me thënë të vërtetën I kam ngulur pak ato, si mund të shprehem, në mënyrë që të përfitoj pak nga kjo kuzhinë. Është një kuzhinë shumë e veçantë. Unë kam biseduar dhe me izraelit të tjerë, apo emisionet të ndryshme, me gatime, sidomos fetare, më duket, që I kanë të si nga buka, apo ku di unë andaj te. Atere, që ti shkurt... Ne do zbulojmë gjatë gatimeve më shumë. Atere, ne kemi biseduar me Master Chefin të temi tani, kemi biseduar që të përgatisim disa receta pikante, shumë të mira, janë karakteristike. Do të fillojmë nga buka. Bukë e cila është shumë interesante dhe me pak histori brenda, të cilën do të na I thot vetë Zoti Mizrahi. So we're starting from the bread, from the first recipe, and maybe you can explain us something a little bit more about this recipe. Okay. And you can tell us everything. This is a very unique recipe because the Jewish Yaman came to Israel about 100 years ago, and they didn't have any way to make bread. There is no phone and there is no stove and any equipment. So they had to use whatever they got, and they took a barrel meat on the top of it. They made a very basic dough, and they didn't have even yeast to put it. So they left it for 2-3 days outside, and they make a small like pita bread, and they... Tani, ndërkohë që zonjosha na ndihmon për përktimin, neve veprojmë, e bëjmë punën. Okay, you can start by, in the meantime that you can start by preparing it, in the meantime that I can translate it. Atëherë, kjo bukë është një bukë e veçantë, sepse para rreth 200 vitesh më parë, izraelitët e Yemenit nuk ishin të varfër dhe nuk ishin shumë mundësi gatimi. Nuk ishin soba apo mjetet e tjera gatimi. Kështu që ato çfarë bënin një brumë shumë të thjeshtë, edhe vinin mbi një pjatë të nxehtë ku aty edhe e skuqnin, nëse mund ta themi, apo e piqnin, sepse s'ishte një furrë e vërtetë. Brumin pasi e përgatisnin, e linin rreth 2 deri në 3 ditë, pastaj atë e gatuanin. Shumë bukur. Ja, edhe ky brum tani po jepet ajo faza përfundimtare e punimit, apo jo? Është një brum, ka ndonjë veçanti në përgatitjen e brumit, apo si brum buke? Does it have any specialty in preparing this kind of bread, or like any kind of bread? Well, there is no any specialty about it. This is very simple for very poor people. They didn't have any other way to do it, so it don't have any use to, or not oil, not nothing. It's just after it was ready, they was putting some on top of it, some spices with olive oil, and eat it like that with the fish and observe the sauce. Okay. Nga që njerëzit atëherë ishin të varfër, nuk kishin shumë mundësi, kjo është një bukë shumë e thjeshtë, me fjalë, përgatitur si çdo bukë tjetër. Ato e piqnin, qoftë edhe pa vaj atëherë kur e gatuanin, por në fund krejt, kur ajo ishte thuajse gati, mund të jepnin disa erza përsipër për ta shijuar, ose edhe pak vaj ulliri në qoftë se kishin.
Po. Pra përmbajtja e kësaj buke është shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë. Baza miell me ujë dhe kur gatuhet lihet disa ditë brumi pasi përgatitet brumi, 2 deri në 3 ditë. Po. Yes, this is good. E tani vendosim një kapak. I vendoset kapaku, ashtu siç është një tigan të thjeshtë pa shumë mjete të tjera, sepse në thjeshtësi ka lindur dhe kjo bukë. Edhe kjo pastaj hahet edhe me peshk, gatuhet. Shoqërohet me peshk. Dhe shohim në vazhdimsi të... Në fakt e sot do të mundohemi të bëjmë disa receta, shefi që është prezentu tek ne, do të gatuaj disa receta, shumë përbërës, të cilët i kemi përpara dhe do të mundohemi që t'i shpjegojmë gjatë rrugës. Atëherë, sigurisht edhe përkthyesa do të na ndihmojnë nëse i nevojitet gjë zotit Kobi. Jo, s'ka gjë, do të punojmë tek soba tjetër me do t'i përdorim të dyja sobat me peshkun. S'ka problem. Okay, so we're doing the fish now. Tani po merrem me peshkun. Some oil on the bottom. Vaj misrit e uta, që ne kemi me shumë mis këtu dhe shumë cilësor. The Israeli fish take a lot of oil. They like oil. Pak vaj, në fakt izraelitët përdoren shumë vaj për të. We take some pepper. Marrim pak spec. Specat i kemi me një larmi ngjyrash sot. Edhe spec djegës, i cili është shumë i rëndësishëm. Sepse gatuhen pikante. Po. Yes. They are chili. Very much with chili, very much picante, very important. Po, shumë rëndësishme që t'jenë shumë pikante. The Israeli eat very picante food. Izraelitët hajnë ushqim shumë pikant. Po, pse? But why is that, do you think? Why is that? I think the mix of the Israeli culture came from mostly from the Arab area of Iraq, Syria, and other countries that they use a lot of spices, especially the Moroccan and in Tunisia and Libya. So they brought it to Israel when we start as a nation, and everything was with chili. That's what they had, chili. So we use a lot of chili. Chili is very good, it's very healthy. Kjo sepse izraelitët kanë përdorur shumë kuzhinën arabe, kur shteti u krijua, nga shumë vende kishin kuzhinën e Marokut apo të vendeve që rrethonin Izraelin, Iraku e të tjerë, dhe për këtë arsye mendoj se ushqimi izraelian mori këtë pikanten e shihen pikante të fortë. Edhe ne hajmë sot shumë ushqim pikante dhe pikantja është e mirë. Pikanta is take one chili, a nice one. Ja prap diçka pikante, një spec djegës të kuq. This is very healthy and very good. Kjo është shumë e shëndetshme edhe është shumë e mirë. Ndihmon dhe për tretjen. Patjetër. It also helps with the digestion, yeah. Okay. Now we can put it on the fire. Tani ne mund ta vendosim në zjarr. Ja, vendosim këtu. Yeah, okay, no problem. Mirë. You can put it there. Now. Me çfarë do vazhdojmë? Me domate. What will we continue with? We'll continue with layer of tomato. Ne tani do vazhdojmë me disa feta ose riska domate. Okay, sale. Edhe krip. Pra jemi në përgatitjen e peshkut, ëh? Po. We are preparing the fish. The fish. This is a chili pepper, paprika. Spec djegës. Kam frikë se ne nuk do ta shijojmë, më duket. Ta shohim. Jemi kurioz në fakt. Me këtë pikanten, po duhet jetë shumë e shijshme. Vetë nga përbërësit që ka. It should be very tasty from the ingredients that it has inside. Yes, it is, and it's very colorful. When you see it inside, it's very colorful. Po, është me të vërtetë shumë e shijshme dhe ka shumë ngjyra, ju do e shikoni në fund, ka shumë ngjyra. Në fakt, larmia e ngjyrave dhe asortimenteve vihet re, mjafton të jetë është një vështrim tryezës këtu. Shumë e pasur me përbërës të natyrave të ndryshme, peshku, perimet, frutat e thata, po le do të zbulojmë hap pas hapi derisa të realizojmë gjitha recetat që do të bëjmë sot. Tani sa ndërkohë që më fal edhe një herë emri, Zoti Kobi. Zoti Kobi. Mr. Kobi. Ndërkohë që ne punojmë, unë do kisha shumë dëshirë madje edhe të gjithë ata që na ndjekin, atë momentin humanitar të
Zotit Kobi është një gjë e jashtëzakonshme për mendimin tim, e pse jo mos ta ndajmë me të gjithë. We'd like to express something more about the humanitarian aspect of Mr. Kobi. Zoti Kobi ka ardhur në Shqipëri për bamirësi në fakt, edhe kjo duhet theksuar. Mr. Kobi is here for charity indeed. We should say that. Well, I have a company in Israel which is a half business company and half is we're doing a special project helping the society. Okay? Un kam një business, yeah? We have half of the company is business. Ne kemi një kompani e cila është gjysmë biznes dhe gjysma tjetër është për ndihmë. The other half is for help, yeah? And the other half of the company is special with helping kids and community around the world, not only in Israel. Ndërsa gjysma tjetër është për të ndihmuar fëmijët e njerëzit në nevojë. And that's the reason why I came now to Albania, because we have a special project in Iona place. Kjo është edhe arsyeja pse un kam ardhur në Shqipëri, un kam ardhur për projektin Iona, kështu quhet. Yes, and at Iona place we are doing a special project with trying to let people any way of we can give them a chance to start to do a job for the living with not other community support, like they can come and get a job and feel themselves happy in the morning when they're coming to work. And we're building a special restaurant for people with special needs. Iona është një projekt I cili ndihmon njerëzit të cilët kanë disa paaftësi fizike, qoftë për të punësuar, por gjithashtu edhe për të shërbyer si çdo klient tjetër. Edhe ne aty po ndihmojmë që të gatuaj, Kobi po ndihmon aty që të ketë edhe disa gatime, të cilat do të jenë sipas recetave të dhëna nga Kobi. Po ndihmon gjithashtu që ato të mësojnë të përgatisin këto receta. Bumrej që peshkun e preu shumë thjesht në trashësi të tij, I hoqi vetëm atë pjesën e kurizit edhe të bishtit, edhe e vendosin di domate, po. Është levrek, kemi marrë peshk levrek të vetë. Është kot, shkot. Është kot, kemi marrë kot? Po. And the other nuk ka problem dhe levrek tjetër. Mund të bëhet edhe me peshk tjetër, ë? What others that we are doing around the world that with we let people, kids, especially kids around the world, with the need, and we help kids around the world to survive in an area with the problems, you know, and so fitting kids around the world. Diçka tjetër që ne po bëjmë në botë është duke ndihmuar fëmijët të cilët nuk kanë mundësi ushqyerje, duke I ushqyer ato në vende të ndryshme të botës. And this is actually it's called a volunteer chef. Të themi që është mund të shpjegojmë we can explain step by step what we are putting on. Now we are finishing the spice of the fish. We're putting seeds of coriander on top of everything. Ne po vendosim tani fara koriandri përmbi peshkun, pra po vendosim akoma erëza. And we are mixing a little bit of water with oil and spices in order to put on the top of the fish. Dhe po përzijem ujë bashkë me vaj dhe disa erëza, të cilët prapë do përgatisim për peshkun dhe po I përzijem në këtë tas. Uji është I ngrohtë. Po. And this is actually we'll cover the fish now with the sauce. Kjo I shtohet peshkut për ta mbuluar atë si salcë. You need notice. No, leave it. Okay. You can close it now. Vendosim kapakun. It will be ready in about 15 minutes. Në 15 minuta duhet të jetë gati. Ajo lihet ashtu pa u trazuar. Temperature in the beginning is very high for 2-3 minutes and then we reduce the temperature low for about 15 minutes. Temperatura në 2-3 minutat e para duhet jetë e lartë dhe pastaj ajo ulet në minutat në vazhdimsi, rrinë e ulët në minutat. Ujë kemi.
Ashtu. Uji siç është shtuar bashkë me erëzat. Ajo do të lihet ashtu pa u trazuar siç është me kapakën. We do not, we just let it like that for the other minutes and we do not add any kind of ingredient to the... No, nothing, just get rest and that's it. Okay, e lejmë ashtu siç është dhe nuk shtojmë asnjë përbërës. It will reduce and everything will mix in a few minutes. Çdo gjë do përzihet në minutat e vazhdimsi, ne thjesht mund ta trazojmë pak, mund ta përzijejmë pak. Tani me çfarë do vazhdojmë? What will we do now? Now we are going to do the couscous for the fish. Ne tani do përgatisim kuskusin për peshkun. So in order to make couscous, what we are doing që ne të bëjmë kuskusin, çfarë duhet bëjmë? Is we put some olive do vendosim pak oil inside. And do vendosim pak vaj brenda, pak krip. We'll mix it a little bit. Do e përzijem bashkë me kuskusin, në mënyrë që të shpërndajmë pak vajin, ta përzijejmë mirë masën. And we add some water, hot water inside. Do të hedhim pak ujë të ngrohtë brenda. The amount should be 1 water to 1 cup of. Okay. Masat janë 1:1, me fjalë, aq sa do jetë sasia e kuskusit, aq do jetë edhe sasia e ujit që do përzijem. 1 kup ujë me 1 kup kuskus. We finish with the water here. Take it. Yes, no need anymore. Nuk na duhet më we leave the couscous like that for a few seconds. E lejmë kuskusin kështu të mbuluar për disa sekonda. Now we are putting in the stove oil. Dhe tani hedhim pak ujë, pak vaj. Of course oil. Ne gatuajmë shumë në fakt me vajin teuta, kem vaj misri, vaj ulliri, oli Itali është jashtëzakonshëm dhe do ta ndjej besoj te zoti Kobi cilësinë e këtij vaji. Atëherë, tani le të themi marrim disa qep. Po, le të themi se çimi duke përgatitur tani. Po. Marrim disa qep dhe i grim. Okay. This is enough. Mjafton kjo, gjysmë qepe. Për aq sa na duhet ne. Dëgjova që zoti Kobi tha pak më parë që në kuzhinën izraelite përdoret shumë vaj. Çfarë lloj vaji preferohet konkretisht? Mr. Kobi, you said before that in Israel you use a lot of oil. Do you have a special oil that you use, any kind of oil or? The olive oil is very common in Israel. We're producing a lot of olive oil. It's a very good olive oil and we ne kryesisht përdorim vajin e ullirit, ne edhe prodhojmë aty, por edhe përdorim shumë atë vajin e ullirit. Yeah, so since this is a little bit we don't need to fry too much, okay? Ne nuk është e nevojshme që ti skuqim fort, mos të ketë shumë zjarr. So we just have to make sure that this is a little bit soft. That's it, because it's kind of salad that go next to the fish. Ne thjesht duhet të përpiqemi që ajo të jetë pak e butë, sepse do jetë një sallatë e cila do vendoset për krah peshkut. Yes. Now we're going to put some dry fruit. Ne tani do hedhim disa fruta të thata brenda, të gjitha llojet. We're going to put some salt inside. Do hedhim pak krip përsipër. We're going to put some paprika inside. Pak spec, it's like sweet paprika. Sweet paprika. Yes. Speci ëmbël i kuq. And black pepper for good taste. Edhe piper të zi për një shije të mirë. Just it gets soft a little bit. Sa të zbutet pak. We add a spring onion. Po i shtojmë edhe qepët e njoma të grira. Okay. It take 1-2 minutes and it gets soft and it's ready, and then we're going to mix it with the. Okay, lejmë për 1 deri në 2 minuta, sa të zbutet dhe pak dhe pastaj do e përzijem. In the meantime, we are going to make a vegetable Israeli market salad, what we call. Do të bëjmë një sallatë. Një sallatë izraelite. Izraelite të freskët.
Yeah, I need some bowl to what put do you everything need? inside. One of this? So, yeah, one of these. Një tas I duhet për sallatën. This? Yes, beautiful. Yeah, this is good. This is good. Huh? Yeah, beautiful. Yes. Tani ku kalojmë në sallatë. Mund ta përzihesh pak të lutem? Shikuesi duhet kuptojnë që ne jemi duke bërë një punë paralele, dinamike, që t'i japim dhe pak ritëm, sepse duam të bëjmë jo një por shumë receta, kështu që Po, pra, pikërisht. dhe të njohim sa më tepër nga kultura izraelite të gatuarit dhe të shijuarit. Mund të themi që kemi përgatitur peshkun, Po? duke vendosur perimet, pastaj erëzat dhe duke vendosur peshkun dhe në fund pastaj lëngun të përgatitur me piper të kuq, dhe djegës, ujë të ngrohtë dhe vaj. Dhe ja kemi hedhur sipër. I kemi lënë këto të bëjmë, pothuajse është e përgatitur. Kemi përgatitur një mas me frutat e thata, gjithashtu kemi bërë gati edhe kuskusin, siç e pam, masat një me një. Është shumë lehtë për ta mbajtur mend, një kuskus dhe një ujë I nxehtë. Duke hedhur brenda pak ujë, më falni, pak vaj, ulliri ose dhe vaj misri, siç I kemi dhe ne këtu, dhe kripën, Yes. Dhe e kemi lënë. Yes. Kemi përgatitur bukën. Miraton. Më duhet që ta provojmë pak këtë bukën. Shijohet e nxehtë apo si do ta servir? E ftohtë është një lloj. How will you serve the bread that you have prepared? How will you serve? Do we eat it like that or do We put some olive oil on top and we serve it with the fish. Do ta servirim I hedhim pak vaj ulliri po, sipër e do e servirim bashkë me peshkun. Mirë, në rregull. E pas kalojmë te pastaj. This is okay. Tani kjo mbaroi, është bërë mjaftueshëm. Ta mbyllim? We can close it, yeah? Is it okay? It's Yes, finished? it is okay. It's Po. okay. Po. Është okay, ka Ja dhe kjo përfunduar. mbaroi. Do me thënë një zgjidhje shumë e pakët, që ndrojnë shumë pak në zjarë, gjithë elementët pothuajse e nejda. Po. Ja, në pak Se ne minuta, po. e kemi çik I mbajmë pak gjatë. duhet t'i bëjmë në pak gjatë. zjarr. Por duke qëndruar kështu e kanë shijen dhe më të mirë. Israel need a lot of vegetables in the salad. They like a lot of vegetables in the salad. They like fresh. We have a lot of good vegetables all around here because Israel is a very, very comfortable place for vegetables. Izraelitët të pëlqejnë shumë zarzavatet edhe neve na pëlqejnë që sallatat të jenë me sa më shumë zarzavate brenda. Edhe atje në Izrael, toka është shumë e mirë për të kultivuar zarzavate të ndryshme dhe ne kemi zarzavate të ndryshme që kultivojmë në vendin tonë. Është si tek ne gati. Edhe ne kemi Jo, nuk është klimë prodhimet. fetare. Jo. Dua të them që edhe ne kemi prodhime të tilla, Also here in Albania we have a lot of vegetables. Yes, we have a very good vegetables keni in shumë të mira Albania. dhe të freskëta. I think it's maybe, from what I have in my experience, the best tasty in the Mediterranean. Me sa kam unë eksperiencë, Now we besoj had se some janë persili më on të top. shijshmet në Ballkan, në mesdhe. Atëherë, me çfarë po e vijojmë procesin? Shoh që kemi përpara qep, domate, patlıcan, kungull. So Kobe, what we are doing Okay, right now? what we are doing now, we are doing another two traditional dishes. One will be eggplant filled with tomato and mozzarella cheese, fresh. Ne tani po bëjmë një recetë e cila do jetë patlıcan e mbushur me domate dhe mozzarella, And we're going to serve it mozzarella. in a nice way. Dhe do e The other shërbejmë one në will mënyrë be të zucchini. këndshme. Edhe tjetra do jetë me This will be filled kunguj. with meat, minced meat. Kjo do jetë me mish Okay. të grirë. So we have to chop
small pieces like that. Duhet të presim pjesë të tilla të we're kumbullit. going to put it on the fryer pan in order to make it ready. Dhe do i vendosim në tigan dhe do i skuqim për t'i përgatitur. Okay. So this is the idea, but we prepare it ahead of the time. We didn't want to Kjo është ideja, lose time. Ne tashmë kemi përgatitur për mos të humbur kohë. So we have it here ready. Okay. Pra And kemi what we are gati doing now këtu. to do, this is working, and this is I need. Before we finish the salad, I need it here and I need another one here. I duhet një plak aty të Mund ta dyja. bëjmë andej? Can we What? use? Yes. E bëjmë andej. Yes. We have more space. Okay. This is for something else. Okay. I want to also to serve it with a caramelized tomato. Okay. Duhet ta përgatis me domate të karamelizuara. So I take a tomato, a fresh tomato, just the way it is. Marrim Okay. domate të I freskëta, put a kështu little siç bit of janë. water underneath the pan. Dhe vendosim pak ujë në enë. Yes. I take some Marrim. seeds of coriander. Pak fara koriander. Put it inside on top. I hedhim përsipër. I put sugar, Vendosim sheqer. the same amount, 1-to-1 sugar, Amount the same to the tomatoes or to and what? let it caramelize. Now I add E just mbulua me sheqer. I hedhim edhe sheqer me të njëjtën mas, 1 me 1. yes, and we're putting also a chili inside. It has to Hedhim be edhe pak chili, spec of course, djegës, sepse like duhet e everything. djegëse. Okay, and let it sit here until it's get ready. E lëm këtu derisa të përgatitet. We need some fresh thyme. This is fresh thyme Timot freskët. Timo të freskët that we're putting also inside. dhe hedhim And we brenda. don't have to play with it so much. We leave it until it's going to caramelize 5 minutes. Nuk kemi In the pse meantime, we are ngacmojmë. going to prepare the meat in the other side. Nuk kemi pse ngacmojmë, e lejmë për 5 minuta që të karamelizohet, ndërkohë përgatisim mishin Pra ajo nga bëhet ana vetë, ne tjetër. kalojmë krahun tjetër, ëh? Kungujt me mishin e grirë, pra siç e tha pak më parë. Good. So we're putting inside olive oil. I Vajno. hedhim vaj ulliri. We will take the meat, Marrim mishin, yes, and we take. We'll start with onion, of course. It's very important. Onion is very important marrim in qepën, everything. qepa është shumë e rëndësishme. So we're putting E ula onion pak inside. zjarin se kishte marrë casi shumë, ëh? Zonja Tefta? Po. Tani kuzhinën e ka pushtuar, ë? Po, Kështu që nuk jemi më ne që po gatuajmë sot. About the fire there, you need it like that or more? No, strong, it's okay. Zjarri fort. Put some salt in it. Duhet zjarri fort. I hedhim pak krip, And also black pepper. si dhe piper të zi. Pa, e shohim që erëzat përdoren me shumë kënaqësi pa e matur, siç i bëjmë ndonjëherë ne And një we të use kapur. cumin seeds, a little bit. Edhe pak fara Yes. komeni. So we see that we use a lot of spices. A lot of spices. Not like here in Freehand Albania spices. that we measure it Yes. correctly, just a little bit. We don't have to measure everything. It's a feeling. You know the taste at home and you know how much you like. So don't try Nuk to është be nevojshme accurate with spoon. It's not që të working. It's masim always the erëzat. material is changed all the time during the year. Sometimes it's salty, sometimes it's less. So always test the food. If it's good or not, add more food. Hidhini erëzat ashtu si juve ju pëlqen, pa i matur, por me tami, sepse shia gjatë vitit ndryshon, ju mund ta provoni, ta shihoni, ndoshta keni Çdo gjë nevojë është me për më provë. shumë krip, Jo, edhe hedhim më shumë. Përshtatje edhe me klimë, ë? Patjetër. Verë, dimër, edhe në the përdorimi stove, tyre. the stove is open. Can we open the stove? Fura është ta Fura hapur, është- mund ta Yes. ndezim. Çfarë In the temperature? meantime, Çfarë temperature? Do you need to, what kind of temperature you need for the stove? 180 degrees centigrade. 180 grad? Po. 180 degrees, yes? Yes. Okay. Yes. Now, in the meantime, until the meat will be ready over there, okay? Ndërkohë, So, derisa mishit e We jetë are gati taking aty, Ne po the marrim zucchini. kungujt, Yeah.
We take a normal cup that we can put in the stove, like coffee cup, good one can go into the stove, no problem. Mund të marrim një filxhan i cilin mund ta vendosim edhe në furrë. And we are Nuk putting ka problem layer asnjë. one on top of the other, around. I vendosim një pas një përreth filxhanit. Yes. Të gjitha të paktën këto receta që kemi përgatitur neve këtu, ju I bëni në këtë lokalin që keni All the recipes me fëmijët me aftësi të kufizuar? that we are preparing now, do you prepare it also at the bar at the Iona? Or do you have other recipes? But this one is something that we are doing in Iona already now. Për shembull, kjo është një që ne po bëjmë tek Iona, por jo të gjitha recetat po përgatisim aty. Duhet me zjarr shumë të fortë. We're putting the meat inside for about 3-4 minutes, nothing more than that. Vendosim mishin për rreth 3-4 minuta dhe jo më shumë. Until it's lose all the water. Derisa të humbas të gjithë ujin mishi, të tretët. Pra e themi dhe një herë çfarë kemi përgatitur te pjesa e mishit. Can we repeat again what we have prepared with the meat, what we have done with the meat? Can we repeat it again? Can we? Repeat it again, re-say it again. What? To explain again what to do? Yes, okay. if you can. What we did is we took that slice of zucchini. Morëm fetat e kungujve. We fried the zucchini in oil, not too much oil, until it's got a tender taste. I skuqem këto fetat e kungujve në vaj, jo në shumë vaj, sa për të marrë çik shije. It's not so complicated, it's easy to do it, and once it's ready, we can put inside the glass something like foil paper, so it will be easy when we up and down take it. It's easy to take it away and it's not getting stuck into the cup. Është thjesht për të përgatitur. Brenda filxhanit ne mund të vendosim pak letër kuzhine ose letër metalike, në mënyrë që kur kupën ta mbushim, të mund ta heqim shumë kollaj pa I prishur formën. Now we add inside also tomato. Brenda tani ne hedhim edhe domatet. And a little bit of fresh onion. Dhe pak qep të njoma. Ndërkohë që të mos harrojmë që këtu kemi dhe domatet me sheqer, me spec djegës, me pimo. And we also have here the tomato and that we want to make caramelized. Yes, the fish is ready, we can shut it down, let it get cold a little bit so we can eat it Peshku është gati later. tashmë, ne mund ta fikum dhe mund ta lejmë që të ftofet paksa. Now the idea is that if you have enough time, you can leave it just the way it is in the stove on 100 degrees centigrade for about 2 hours and it's get the best. And if you are in rush, so you can do it quickly like now and close it and put it for 5-10 minutes and it's ready to eat. It's ready anyway. How long to put it in the stove? 2 hours? Normally if it's on 100 degrees centigrade for 2 hours, as much as you want, you know, it's a very slow cooking. Ideali do ishte në qoftë se ne do kishim kohë që këtë ta vendosim në furrë, ta lindim në 100 gradë temperaturë për rreth 2 orë që të gatuaj avash avash. Por si në rastin tonë që ne po nxitojmë, ne do e lejmë vetëm disa minuta në furrë. Sepse kemi përgatitur tashmë. We can fill it inside. Around 8 minutes now. Sorry? Around 8 minutes to finish. Yeah. Now we're going to put it around 10 minutes, 8 minutes, 5 minutes. It's ready because it's ready. It's only to warm up everything, that's all. Sepse kjo tashmë është krejt e përgatitur dhe thjesht So you see, this is ready inside. E shikoni që është e përgatitur brenda, është e gatuar. We just have to close it
very nice. Thjesht duhet ta mbyllim në mënyrë shumë të këndshme, të bukur. And we are going to press it a little bit and put it in the stove. Edhe do e fusim në furr. Beautiful. Shumë bukur. This will be there for a few minutes. Do rri vetëm për pak minuta brenda. Yes. How long we have more? Sa minuta kemi akoma? 6-7 minuta. 6 to 7 minutes. 7 minutes, so we're going to give it from this one. Yeah. Mund të përfundojmë recetën tjetër ose edhe të servirim? We have the salad that we put some sugar in it, a little bit, salt and pepper, Kemi salat ku kemi hedhur pak sheqer, krip dhe piper. And all the Israeli, all the best vegetables that you have growing up, you know. It's a very much market salad, it's a very tasty one, and it's very nice to serve it just the way it is. Gjitha zarzavatet që rriten këtu dhe që janë të mira dhe të freskëta, pra. Le ta quajmë pak si sallata e marketit, e tregut. Me atë çka tregu? Ta kuptojnë, po. Mirë. So the salad is ready. Salata. Can we start to serve? Yes, that's everything what is prepared. Çdo gjë është gati. Thjesht e freskët. Do të thënë është shumë mirë mundësia për ta përgatitur këtë salat, pasi i kemi të gjitha perimet. Ka dhe sheqer brenda, po. Dhe sugar inside. Just a little bit to keep it, you know. Sugar take out from the vegetables all the taste. So when you eat, you feel the taste from the inside of the vegetable and you enjoy all the mix of it. Sheqeri sikur e vëmë në pas shijen e zarzavateve, ndaj ne ndjejmë kur hedhim pak sheqer, ndjejmë shijen që nga brendësia e zarzavateve. Okay, now we finish with the salad. Ne tani po mbarojmë me sallatën. It's finished. We'll take the couscous now. Tani marrim kuskusin. Kuskusi është gati. No, we have another one. This is good. We move here the couscous. Hedhim këtu kuskusin. Yeah, it's ready. Është gati tashmë. Beautiful. Shumë bukur. Shumë bukur is beautiful? Yes. Okay. I will learn. One day I will learn. We need the vegetables. Na duhet ajo çfarë përgatitën përpara. Okay. Zarzavatet me frutat e sata. Don't afraid to work with your hand at house. Mos keni frikë përdorni duart tuaja. It's always better to mix by hand because you don't push the food. Është shumë më mirë ta përzjeni me duar, sepse duke përzirë me duar nuk I shtypni përbërëse, nuk I dëmtoni. It's keep the, yes, it doesn't push everything. It's very, very gentle dish. Del një pjatë shumë delikate kështu dhe nuk shtypen Beautiful. Përbërësit. Okej, dhe kjo është shumë bukur. Okay, now we're going to take... Tani, do marrim. Take this if you need. No, it's okay. I'm going to take a martini. Do marrim një gotë martini. But you can use at home whatever you want. You can just eat it like that. Por ju mund përdorni çfarë doni, mund ta hani dhe direkt ashtu. Yes. And I just, you know, around with the martini, so it will be easy to take everything out. E bëjmë pak gotën e lyem me vaj ulliri, që çdo gjë do jetë kollajt për ta hequr nga gota. Po. S'il vous plaît. Të lutem. Fill it inside. Mund ta mbushësh pak me kuskus? Yes. Full with couscous. Pra, po Tash mbushja bëhet me duar apo me luk? Do you fill it with hand or with a spoon? Me in my hand, but you know. Unë me duar, por. Yes. We doing the same for the like we did before with the zucchini. We're doing now with eggplant. Ne tani po e bëjmë me patligjanat.
Yes, and that's what we are doing, and it's something that we serve cold. We don't have to serve it hot. Dhe është diçka që ne mund ta servirim të ftohtë, More, nuk more, është e more, nevojshme, push. hidhi prap edhe pastaj mund ta shtyp. Yes. Është pra, kjo me patligjana mund ta servirim të ftohtë, nuk është e nevojshme që ta servirim të ngrohtë. Po. Mos harrojmë dhe peshku, no? We have also the fish too, so. 1 minute. Edhe një pjatë bardhë. No? Okay, we'll give up. Duhet për peshku. Që e ka perform. We need this for the fish, or we have? Yeah, we need this for the fish. It's good enough. This will be good for the fish. Okay, this is good enough. Kjo është When you shumë e push it mirë. like that. Okay. We can very easy upside down this Shumë one kollaj e kthejmë on the përmbys, plate përmbi pjatë. like that. That's okay. Është shumë mirë. We can help it sometimes. We don't have to feel. I'm sorry, but this is a way to dish. Mund ta përmirësojmë pak, por kjo është një mënyrë për të vendosur në pjatë. Yes. Now we serve the. Tani ne po shërbejmë peshkun. The fish, yes. Yes. We serve the fish. Beautiful. Ja dhe peshku. We can take. We have some pepper. All the Kemi taste is disa underneath. speca. Po. Një lëmë. Yes, please. Po të lutem. Në fakt jemi në limitet e fundit të kohës, dëshira është shumë e madhe që ne të bënim sa më shumë receta. U munduam maksimalisht që t'i shërbenim të gjitha. Në fakt kemi arritur të shërbejmë vetëm sallatën, peshkun, kuskusin. Kemi në furrë dhe kungujt e mbushur me Kjo ka mishë të mbaruar, brirë. besoj. Edhe buka. Atëherë, e nxjerrim për ta parë dhe So now we have the dishes that we could finish in such a few times, such minutes that we have already these dishes like salad, atëherë the e servirim kështu. Edhe karamel. Ndërkohë Yeah, që this is go with it. ajo shërbehet bashkë kupa e kungullit të mbushur bashkë me domatet e karamelizuara. Neve jemi në fund we are kohës ending tani. now. It's in the last minutes. The last minute maybe. E falenderojmë shumë zotin Kobi që Thank you very ishte much, këtu, që Mr. Thank gatoi you Kobi, very me much. My for being pleasure. here. dhe shpresoj që t'ju ketë shijuar dhe gjitha anvisave shqiptare, gjithë kjo panoramë dhe gjithë shka që pam në këto minuta dhe shijuam së bashku. Ju bëftë të mirë të gjithëve, besoj që sot keni marrë shumë nga kuzhina jo dhe ju falenderojmë që na ndoqët.